Veprimtari çështjes kombëtare, ideator dhe ndihmës kryesor në shpalljen e pavarësisë, Syria Bej Vlora mori në 78 vjetorin e vdekjes, nderet që ju mohuan për vite me radhë. Pinjolli i familjes së njohur të Vlorajve u rivarros dhe u nderua me një përmendore në fshatin Llakatund. Jeta dhe drama e tij për historianin Beqir Meta është dramë e shqiptarëve, ndërsa theksoi se ende ka shumë për të bërë për të treguar të vërtetën e veprimtarisë së tij. Është, si thosh, pinjolli i parë i nacionalistëve shqiptar në Shqipërinë e Jugut dhe në Vlorë. Syria Beju është një, do thoja, një pionier i kapitalizmit shqiptar, i krijimit të fermave kapitaliste në Shqipëri. Dhe kjo fermë ka qenë modeli i parë ku Shqipëria shifte trajtën e zhvillimit saj si gjithë shtetet e përparuara të Evropës. Pinjolli i familjes Stërnipi Syria Bej Vlorës ishte iniciatori i rivarrimit të eshtrave të tij dhe ndërtimit të përmendores. Ervin Vlora tha se historia duhet të rishkruar për të nxjerrë në pa meritat e veçanta të personaliteteve të kohës. Dua të falenderoj të gjithë ju pjesëmarrës, miqtë e mi, shok, gazetar, media, për pjesëmarrjen sot në këtë ditë që për mua dhe për gjithë juve që jeni këtu, është ditë e shënuar. Ceremonia u mbajt një ditë para 106 vjetorit të ngritjes së flamurit të pavarësisë në Vlorë, ku Syria Bej Vlora ishte protagonist. Syria Bej Vlora lindi në sarajet e Bejut, siç njeheshin pallatet e Vlorajve, që edhe sot e kësaj dite janë një pikë takimi me historinë.